Gjykatësi Nace Georgievski dhe gjykatësja Antoneta Dimovska janë dy antarë të rinj të Këshillit Gjyqësor. Komisioni që i ka zbatuar zgjedhjet, bëri të ditur se për kandidatin Georgievski nga Supremja, kanë votuar 6 kolegë të tij nga gjithsej 16. Ndërkaq, ka pasur dhe 7 fletë të pavlefshme, që nuk kuptohet se Georgiev ka më shumë vota të pavlefshme se sa vota për të bërë antar i Këshillit Gjyqësor. Ndërsa për kandidatin Dimovska kanë votuar gjithsej 110 kolegë. Subhia Kupi, kryetari komisionit zgjedhor, tha se kjo mund të jetë një çështje për të cilën mund të diskutohet dhe të bëhen ndryshime ligjore. Çleno 25 stav 2 rika dekaza izbor na çlen na sovet se smeta kandidatot što dobil najgolem broj glasova po izborni jedinici. Znači nigde ne predviduva ni cenzus ni poinakvo, znači da tolkuvame kako komisija. Zakona mnogo je jasno koja možem da ja tolkuvam, deka može i so jedan glas da bide izbran. Taka je odredbata od zakona što ja čitam. Dobro je vije prašanje to. Jas kažav treba što može da se misla ponatamo zakonodavecot da predviduva v ovakvi sostojbi, što ni se slučuva nas. Jakupi tha se mund të bëhen ndryshime ligjore edhe në periudhën kohore kur mund të votohet. Može da ima i nekoja izmena na ovaj zakon, so koja davame deka treba da se glasa od 8 do 15 časot, može to da bide pokratok, mislim, rok, со која го користат правото на глас, бидејќи увидовме дека сите го искористиле судиите правото на глас негде до 12 часот, така да има и подалечни суд, ови судови кои треба да ги достават и материалите. Për Georgiev, para se të kandidonte për antar në Këshillin Gjyqësor, zhvilloi procedurë disiplinore për përcaktimin e përgjegjësisë për punë jo profesionale në periudhën kur ishte kryetari i gjykatës së apelit në Shtip, por Këshilli Gjyqësor mori vendim për ndërprerjen e procedurës. Përndryshe, Antoneta Dimovska është motra e deputetes Snežana Kalevska-Vančeva. Zgjedhjet për dy vende të zbrazura në organin më të lartë të drejtësisë erdhën si pasojë e dërheqjes së dy antarëve, Mirjana Radevska-Stefkova dhe Zoran Gerasimovski.